Ermal, une, të adresojmë jam bodhe pytje Glaukët, ka qenë viti 2005 edhe unë si zyrtari parendësishëm, kur u bëjke diskutimi i planet atisarit, pa ta shku në zyret dhe ndosës, edhe në kujtohet Glaukët dhe Albini kanë qenë aty, edhe para që që një farharte decentralizimit. Edhe në kujtohet të ishen qërë pas decentralizimit, ta kanë me bo asociacion, ta ne kanë me aqit një farë, me gje kanë me nda. Unë nuk është që e këmë besun atë ku me tregu si drejtën. Mirë po pas 15 vitet, po del parashikim pak i frekshëm. Edhe kjo, pytja që e këpata une, tash, ju e patet rolin qeveri Glauk, se na pedim që potencialisht gjërat po shkojnë anej, drejt një marveshje. Po qështë e është e metoda, ta keni mujtë të keqenë qeveri ju me parandalu këto, se une tash jemi bindu që gjërat po shkojnë në drejtimin e gabum, dhe pozicioni Kosovës është zbej krazu me vitet 2000 atë ko. Në faktë është interpretu në vazhdimësi që rënja e qeverisë është përshkak të dialogut. Qështja e mos lëshimit pe në dialog, apo vendosja këtyre kushteve në dialog është interpretuar si një formë rëzimi qeverisë, ka shi proceseve që është dialogu. Glauk, a ka mundur qeveria tjetë funksionale, e ta mbëj një marveshje të mirë, të ishit ju pjesë e qeverisë? Mendoj që të kishin konstelacioni politikë, ku dy personat matë fuqeshëm në Kosovë, ishin Albin Kurti, po të mohon matë fuqeshëm në kuptimin institucional të fjallës, për nga pozitat që i kishin edhe naturisht është edhe ajo legitimiteti popullor pastaj, sepse nuk rrinë njëra pa tjetërën Fort Kollaj. Po të ishë konstelacioni ku Albin Kurti dhe Vjosa Asmoni, dhe të këshin qenë personat kryesor, vendi mars për Kosovën, unë mërej që pozicioni Kosovës kështë me qenë duk shumë a i fuqishum. Edhe për arsye se fitusi me të dytin e bënin qeverin, kjo është legitimiteti fuqishum. Gjdo vend botës merëni, ku ka 5-6 parti, edhe i pari me dytin e bojnë koalicionin, është koalicion i fortë.